Izraeli ka më shumë se 20% mos. Jo vetëm ajo, por do të po të kuptuar diçka tjetër, që deri në 67-ën, ato territore atje që janë territore të pushtuara nga Egjipti, Gaza. E di, do i kam mbrapa. Pra janë territore arabe të pushtuara. Janë territore arabe, dakor. Shumë e rëndësishme kuptu këtë gjë. Shtetet janë këtu praktikisht. Pra Izraeli dhe Palestina sipas hartës OKB-s janë në këto dy territore, sipas projektit të rezolutës Organizatës së Kombeve Bashkuar, që nuk u zbatua kur për hir të vërtetës, sepse bota arabe nuk e njohu. Izraeli u kundërpërgjigj duke pushtuar vazhdimisht, pra kohë mbas kohë, çdo luftë territore të botës arabe, të Sirisë, të Egjiptit apo të Jordanisë praktikisht. Po do t'i hy pak më vonë historisë, ndërkohë që më nxirr pak skedat 18-ta. Kush janë, si është aktualisht pra Izraeli dhe Palestina, aktualisht. Palestina ka kryeqytet Ramallahun, shtrihet në Jeruzalemin dhe Jeruzalemin lindor, sipërfaqja e saj është 6020 kilometra katror aktuale, pra e njohur brenda kufive që administrohen nga autoriteti i pavarur palestinez. Ndërkohë që popullsia është 4.7 milion banor sipas Bankës Botërore. Po ta vish re, dëndësia për banor është e frikshme. Shqipëria është 28000 kilometra katror, dhe është rreth 2.8-3 milion banor. Palestina është 4.7 në vetëm 8000 kilometra katror. Presidenti është Mahmud Abbas, ndërsa kryeministër Mohamed Ibrahim Shtaje. Ndërkohë Izraeli ka si kryeqytet të saj në Jeruzalemin, pra një Jeruzalemin edhe pse pjesa më e madhe e botës me Perëndimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës janë vendosura në Tel Aviv, ka një sipërfaqe prej 22.145 kilometrash katror, një popullsi prej 9 milion banorë sipas bankës. Edhe Kosova së fundi. Si? Edhe Kosova së fundi me president Reuven Rivlinin dhe me kryeministrin Benjamin Netanyahu, në fakt kryeministri ka ngjecë ka 3 vjet, 2 vjet e gjysmë që në Izrael nuk po gjet zgjidhje. Pra këto janë skedat e dy shteteve që praktikisht Palestina është sërish në ngërë, sepse është një autoritet i pavarur, por Izraeli ka të drejtën të hyjë brenda territorit saj sa herë e sheh të nevojshme. Të paktën ja ka njohur vetes këtë të drejtë. Dhe problemi kryesor është gjithmonë ajo që quhet betejë për pjesën e qytetit të shenjtë të Jeruzalemit. Nxirr pak dyshin, të lutem. Dyshi, nëse e shohim në Google Map, ky është qyteti i vjetër i Jeruzalemit, është qyteti i murit, të cilët janë ndërtuar nga Sultan Sulejmani rreth viteve 1600 ca, që japin formë njërit prej qyteteve më të komplikuar të botës, ku besimet fetare, në besimet kryesore fetare ndërthuren në një histori të çuditshme. Kjo është pjesa e xhamis Al-Aqsa, e cila në fakt si mur mbajtës ka murin e tempullit të lotëve, ose murin e lotëve të, që është muri i shenjtë, tempulli i shenjtë për hebrejt, ndërkohë brenda territorit ndodhen disa nga kishat më të rëndësishme të besimit kristian. Pra po ta shihnim, e kemi në video të lutem pjesën e xhamis Al-Aqsa dhe të murit të lotëve, ma nxirr pak, duhet jetë të shiheni se si ngrihet. Kjo është xhamia Al-Aqsa, xhamia redi është e treta e shenjtë më e shenjtë të globit. Xhamia e tretë e shenjtë për Islam. Xhamia e tretë më e shenjtë e besimit Islam mbas asaj të Mekës dhe të Medinës. Pra është xhamia e tretë e shenjtë, është xhamia prej nga Muhamedi u ngrit në qiell apo jo? Po, sipas Kuranit. Kuranit. Ngrihet në natën e Isra, si quhet. Po. Dhe është vend i shenjtë. Është dhe shkëmbi prej nga ai. Është shkëmbi ku është ngritur dhe është një pjesën e ngritur të në pjesën e kodrës, domethënë pjesën e ngritur të pjesës vjetë të Jeruzalemit. Ndërkohë që gjithë pjesa e vazhdimit të xhamisë Al-Aqsa, edhe kjo që shihni është pjesë e xhamisë. Ajo tjetra, ajo është xhamia e shkëmbit. Xhamia e shkëmbit, pal. E tjetra Al-Aqsa, ajo është Al-Aqsa. Gjithë muri mbajtës i xhamisë është tempulli i Solomonit, siç e quajnë hebrejt, ose muri i lodhëve, pra vendi më i shenjtë për hebrejt. Imagjino se sa e vështirë është ndarja e këtij territori. Ne do shohim pas edhe reagimin, e kemi diskutuar edhe një herë reagimin e presidentit amerikan Bill Clinton, i cili në vitin 2000 tentoi të gjendë në fund të vitit 99, fillim vitit 2000 tentoi të bënte, duke arritur në negociatën më serioze të arritur ndonjëherë midis arabëve dhe palestinezëve, për të gjetur një zgjidhje. Por në atë kohë negociatat midis Ehud Barakut, mos gaboj, dhe Yasser Arafatit dështuan. Arafati nuk e pranoi, pra lideri palestinez nuk e pranoi planin amerikan të paqes. Thash dhe njëherë, ka ndërkohë disa luftra zhvilluar midis Izraelit dhe Palestinës, më nxirr pak tabelën numër 3, lutem. Këto janë luftrat, ne do i shohim.